Sa janë krenar me ushtrinë atyre ukrainase, po e shkruajnë letër. Shkrimet e kadetëve në Kiev me plot lëvdata për guximin e treguar në luftën me Rusin do t'i lezojnë vetë ushtarët në vijën e parë të frontit. Matje duan që t'i ndihmojnë me aq sa mundon. Rama poshtë në ako vitrën e letak F-16. Він стоїть 18-19 мільйонів. Звичайно, ми не збираємо цю суму, але... Mbi 400 fëmijë ukrainasë janë vrarë deri më tani nga agresioni rus. Prandaj drejtoresha e kadetëve pati një kërkesë për sigurinë të vegjëlve. Ne duhet të mbyllim qiellin për këtë qëllim, fëmijët tanë nuk duhet të kenë frikë të ecin në tokë. Vrasja fëmijëve në këtë luftë nuk po e ndal Rusin, e cila edhe të mërkurën hodhi shumë raketa në drejtim të ukrainasëve. Ministria ruse e mbrojtjes deklaroi se forcat hapsinore goditën një depo municioni, ku vran ushtar ukrainas dhe shkatruan në rajonin Dnipropetrovsk 100 raketa HIMARS të prodhuara nga SHBA.